Seldi, i cili ishte berat me zonjen Sonila Eskiu, e cila do gatuaj ditën e sotme, do shkojmë me kolegun ton në Dibër, Islam Shehu, i cili ndodhet me një anvis. Mirëmëngjesi. Dhe gëzuar ditën e verës. Ne prezanto zonjën, lutem. Okej. Mos e duhet se të na dëgjon, nuk e di nëse kemi lidhjen me Dibrën, po ashtu edhe kolegu ynë në Dibër do t'na prezantojë sot me një zonë, një anvis, sepse sigurisht e tham edhe në hyrje të Good Morning Albanians, nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë, ka tradita të caktuara për ditën e verës, kanë vendosur të gatuajnë disa nga anvisat, si për shembull ballokumia që është ëmbëlsira kryesore, por edhe sillen e pjatave tradicionale tipike të zonës së tyre, të cilat një farë mënyre ja kushtojnë ditës së verës. Ne do shkojmë në Dibër sërish me kolegun ton, i cili do ta prezantojë edhe me një zonjë të cilin e ka pranë tim. Mirëmëngjesi. Mirë se na erdhe dhe gëzuar ditën e verës sërish. Mirëmëngjesi, gëzuar edhe ju ditën e verës. Jam këtu me zonjën dashurie, e cila në të vërtetë na fal shumë dashuri të gjithëve, pa të gjithëve ne me gatimet e saj tradicionale, jo vetëm në qytetet kryesore të Shqipërisë, por edhe në Verilindje, pra në Dibër festohet 14 marsi, dita e ardhjes së verës. Pra siç e thash edhe në fillim, jam këtu me zonjën dashuria, e cila do të na tregojë se çfarë përgatisin anvisat shtëpiake për këtë ditë vere. Mirëmëngjesi, përshëndetje nga Dibra. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Edhe ne Dibranët e festojmë ditën e verës. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Ne tregojmë çfarë ke gatuar ditën e verës. Ju përshëndesim nga Dibra. Si zakonisht, natën e ditës së verës, ne ndezim një zjarr dhe afrohemi gjithë familja pranë zjarrit për të hequr atë dimrin e ftohtë dhe si simbol për të ardhur një verë me lule, një verë me ditë të ngrota. Pastaj në mëngjes ngrimi herët dhe secila anvis kush të pastrojë shtëpinë dhe të hap derën përpara, kush të jetë me zonja dhe me shkafta, edhe filloj me përgatitjet e ushqimit. Zakonisht kjo fest festohet më tepër nga fëmijët, e nisi me vezët e zjera, duke i bërë pak ato me lule dhe në çdo vezë shkruajmë emrin e fëmijëve, duke i vendosur pak thana, dek të thanës, të qëndrojmë të fortë si thana gjatë gjithë verës, është simbol i fortësisë së njerëzit. Pastaj gatuajmë peltën. Peltja është simbol për të qenë e lehtë si peltja, ajo gatuhet me qumësht, niseshte, biskota dhe pakarra, sipër. Kemi gështenja të zjerat që i ruajmë me kujdes gjatë dimrit, lejthia, ara. Kemi kulaçin e Dibrës. Çka ka kulaçi i Dibrës ndryshe? Si Elbasani, në mënyrën dibrançe. Si është mënyra dibrançe? Sepse ne e përgatisim me vezë të freskëta, me vezë të freskëta, kos, sheqer dhe mjet. Nga ndryshon po nga Elbasani. Po tani kemi futur edhe kekun që mund ta bëjmë, mund ta përgatisim edhe. Zonja dashurie, më trego pa ky kulaçi nga ndryshon nga Elbasani. Ajo ka përbërë stjerë, kurse e jona ka përbërë stjerë. Gjithë përbërës dhe ka ndryshe? Dhe ne e kemi me... Po, do me thënë e kemi ndryshen nga Elbasani. Bëllokumët janë tradita Elbasani dhe nuk ja marim dot. E dhe? Ne kemi kulaçin e Dibrës. Kemi tradita tona. Vë? Kemi tradita tona. Po mirë, bëllokume nuk e gatuar sot? Po, pastoj edhe byre kol. Jo, bëllokumët ne jo. Ne përdorim vetëm kulaçin e Dibrës. Kuptoj. Bëllokumja e takon Elbasanit dhe ne du të shiojmë bëllokumët nga një zonë nga Elbasanit dhe jo nga Dibra. Në rregull, zonja dashurie, pyeta, thash mos keni bërë variantin tuaj Dibran. Ato mund të blim për ta shijuar, po jo ta gatuajmë vetëm. Mirë. Çfarë ke kemi gatuar? Çfarë ke gatuar ton Dibranë? Tjetër çfarë ke sjell? Përveç kësaj. Ne gatuajmë zakonisht ditën e verës, gatuajmë për drek pulën me jufka, që është tradit e Dibrës, ose pilafin me vesë sipër, gatuajmë edhe fli me renda me saq, petulla malësie, gatuajmë shumë gjëra, shumë... Zakonisht në fshatin ku kam lindur unë, ku jam rritë, ne gatunim një produkt tradicional që quhej me mill misri dhe e bënim si ti përsheshi dhe e spërkatshim me gjalp për të ndridh gjatë gjithë verës, të jemi të lehtë.
Sa bukur. Pra, gjithë ushqimet tek Adibra përgatitim edhe byrekun koll. Gjithë ushqimet që gatuan për ditën e verës ka një lloj simbolike për verën që do të vijë, apo jo? Për qenë të lehtë, për të hequr tekqijat, për qenë të fortë se thana. Po, po, çdo produkt simbolizon po. Të jemi të fortë si thana, të dridhemi si peltja, të jemi të lehtë si peltja. Byreku koll simbolizon të jemi gjithë punë të kemi të mbështjella, gjithë familja të jemi rrethë për qark punëve. Të jemi rrethë për qark gjithë familja, punë të kemi të mbaruara. Kemi edhe lulet, pasaj që është karakteristikë që dalim, edhe falë zotit tani edhe koha ka ndryshuar se më përpara veshim qismet dhe shkonim për të mbledh lule, ishte bora dhe në gjunjë, kurse tani falë zotit natyra ka ndryshu dhe është ngrot, lule ka sa të duash, ka ardhë beharje edhe në Dibër. Ka ardhë beharje edhe në Dibër dhe kështu e mbushet e tavoline. Ne ju falenderojmë shumë duke uruar dhe njëherë gëzuarit në verës, falenderi që ne mbushet tavolinën plotë dhe na uruat në këtë lloj mënyre, alla di branche ku i thon. Edhe ju falenderojmë nga zemra dhe gëzuar ditën e verës. Gjithë shqiptarët, kuda që janë. Ju falenderojmë shumë, falenderojmë nga Dibra. Falenderojmë edhe kolegun ton Islam Sheun bashkë me zonjën Dashurie, e cila do përcollen pak nga atmosfera dibrane. Do shkojmë në pak minuta publicitet sepse dita e verës sapo ka nisur edhe këtu në Euronews Albania.